Ndërkohë, çfarë po ndodh në vendin tonë? A do të mbyllen shkollat? A ka ndryshuar sjellje COVID, përse i përket grup moshave të cilët janë të prekur? Si po menaxhohet e gjithë situata nga ata që janë në vijën e parë dhe që gjithë ne kemi kthyer sytë tek bluzat e bardha? Nëpërmjet kolegës Doris Allaku ne do të zhvillojmë edhe një intervistë me zotin Skënder Brata. Ju përshëndes. Të përshëndesim, Aida, jemi me zotin Skënder Brata, në kreun e urgjencës kombëtare, i cili do të na japi një panoramin më të plot përsa i përket situatës pandemike në vend. Doktor, si gjendemi aktualisht, si paraqitet këtë situata? Atëherë, si që kemi thënë që të kohë ka qenë incidenca, ka qenë rritje e të treguzve, si të infektuarve dhe të cumurve dhe atyre të shtruar në spitale, si që dim numrat dhe komunikata që bëhet çdo ditë nga ana e Ministrisë Shëndetësisë. Gjithë të cilën e tregon në mënyrë direkte, drejt për drejt edhe qendra kombëtare urgjencës mjekësore, ku vinë thirrjet, nga të cilat ne jemi 169 vizita për mision vetëm 24 orët e fundit, nga të cilat 83 kanë qenë të shtruar në spital dhe 86 të shtruar në banesë. Po të referohemi numrave, janë rreth 12.179 vizita të kryera në banes, nga të cilat 5.755 kanë përfunduar në spital. Kjo përsa e përket vetëm një dyshtatës, ku në fazën e parë, qëfar vinin nga spitalet rajonale dhe bashkiake nuk kontrolloheshin, që numri i të trajtuar në spitalet shqiptare duhet jetë më i madhë, më besoj duhet jetë rreth 9.000-10.000 vizita, duke përjashtuar, si mund thuash, rreth 832 që janë humbjet e jetës, duke konsideruar 491 që janë të shtruar në spital, pjesa tjetër e këtyre pacientëve që janë trajtuar, janë të shëruar. Themi pacientë që kanë qenë të shtruar në spital, veç pacientëve të tjerë që pastaj janë trajtuar në banesë, ku dihet që përqindja e pacientëve ose personave të infektuar asimptomatik dhe të formave të lehta dhe të mesme është gati në mbi 90% që janë trajtuar dhe shëruar në banesë. Kështu që numri i të infektuar është mbi 32.000, 18.000 janë aktiv, nga të cilët, si që thash, 491 janë të shëruar në spital. Kjo është gjendja, rritja ka qenë gjithmonë proporcionale deri në këtë moment. Është përballuar sipas skenarëve që kemi pasur në dispozicion deri tani. Kohët e fundit, dy ditë më parë u hapë reparti i tretë i COVID-3-shit, dhe mbrëm për të mos pritur ezaurimin e COVID-3-shit, u hapë edhe COVID-4-a, që si që dim, ka në dispozicion një me burimet njërzore, me dhe shtretër, rreth 100 shtretër, nga të cilat mund të shëndrojnë 150 në ditë të ardhshme, por në dispozicion, si që kemi të në gjithmonë, një rreth 550 shtretër në 4 spitalet COVID, që tani e dim shumë që janë në gjendje të plot pune, përballimit fluksit dhe një shërbimi. Me këto numra kuptohet që 491 ngelen pak burime në dispozicion të 4 spitaleve COVID, janë skenarët e tjerë që janë spitalet rajonale që do të aktivizohen para se të ezaurohet skenari 4 për të përballuar në të njëjtat kushte, pasi koha në dispozicion ka dhënë mundësinë që ti plotësojmë si me personel, si me trajnime, por mbi të gjitha me aparatura, mbi të gjitha me furnizimin e oksigjenit, se e dim shumë mirë që kjo sëmundje pothuajse klasa e parë është shndruar oksigjeni për këta pacient, të cilët, ose mbi të gjitha pacientët që kanë dëmtime dhe komplikanca pulmonare. Doktor, me zaurim të edhe të skenarit për spitalet rajonale, keni më herët jeni shprehur që do të kemi pasaj një trajtim ku do të pacientve, pra duke bërë ashtu siç po bën dhe bota, ndoshta duke përdorur dhe hotele apo stadiume. Por doja të dija, do përfshihen edhe spitalet private, pra në këto skenare, për të përfshirë dhe ata si kapacitete shtretërisht nëse do të jetë nevoja? Shiko, shumë herë keq interpretojnë thënjet tona. Unë duhet të sqaroj edhe një herë që qëllimi ose deklarata ime e mbarshme nuk ishte që ne do shkojmë nëpër hotele apo stadiume. Objektivi ishte që qytetarit, pacienti do i shërbehet kudo, sido që të vi puna, siç po ndodh në të gjithë botën. Pra, të gjithë skenarët janë të mundshëm që nga spitalet private. Po unë mendoj që me spitalet rajonale në do të kemi një dilatim shumë të mirë, si të numrit pacientve dhe të kohës, si të da të qojë dispozicion, por në qovë se nuk do të jetë mjaftueshme dhe do të jetë edhe ndryshimi ose shpërsimi i masave për të kontroluar infekcionin. Dhe ndofta folëm pak më parë edhe mbi shkollat,
siç po dëgjoja edhe kolegën tuaj që po. Kemi edhe një moment tani si mund thuash që do të dilatohet dhe mund të bllokohet disi infeksioni për sa i përket. Si kalimit online pothuajse 50% të studentëve, por mbi të gjitha kohës së pushimeve që janë 2 javë, që ndikojnë më së miri për kontrollin e përhapjes së infeksionit. Pra, qytetari do të asistohet çfarë do lloj skenari të jetë në dispozicion. Ky ishte qëllimi. Nëse do të ezaurohen, nuk kemi as pse të fshijmë dhe as pse të çuditemi. Nuk jemi më ndryshe nga bota, nuk jemi më të pasur nga bota, që të themi që çdo gjë do të bëhet luks vetëm në spital. Çfarë do lloj skenari që të vinë, ne po i mendojmë dhe jemi të përgatitur që ti trajtojmë sido që të na vijë. Është shumë, si mund thosh, e pamundur që të arrihet në ato skenar, por nuk do t'i mungojë askujt shërbimi në rast nevoje, si për shtrim spitalor, por edhe në banesë, siç është bërë deri tani. A kemi arritur pikun, zoti Brataj? Ju flisni për skenar, flisni me shifra, në fakt, megjithatë ne kemi të vështirë ta kuptojmë se çfarë realisht po ndodh, pavarësisht se presim që dali vaksina si shpëtimi i vetëm dhe po shohim me lup gjitha ato lajmet që na vijnë nga bota. Dhe ju vet personalisht a jeni për një mbyllje qoftë një mujore të shkollave, plas këtu nga klasa e parë deri në 9 vjeçare, do t'ju ndihmonte? Është në disa herë që masat fillojnë nga masat e leta, masat e mesme dhe masat e ashpra. Me masat e ashpra kuptohet një kufzim akoma më i madh i orarit televizjes edhe në një lockdowni që askush nuk e dëshiron. Por problemi është që a funksionojnë këto masat, si masat e leta dhe të mesme, këtu është ndofta ashpërsimi. Kashi respektimi të këtyre masat do të ishte më efikas përsa i përket kontrollit të infeksionit. Sepse kuptohet që skenarët janë të ndryshëm, që nga ai ekonomik, që nga ai social, që nga ai i shëndetit mendor, që nga ai nga të gjitha gjërat, sepse në qoftë se do të mbyllim shkollat dhe nuk do të ketë lockdown, nuk na ndryshon në gjithë, sepse fëmijët, në qoftë se do të jenë të mbyllur, do të dalin nëpër lulishtë, do të dalin nëpër kopshte, do të dalin poshtë pallateve së bashku të gjithë. Pra, nuk ndryshon me këto moshë asnjë gjë për sa i përket infeksionit. Ajo është e lidhur, në qoftë se do të mbyllet shkolla, në qoftë se do të ketë një kufizim më të madh të orarit ose një lockdown. Pra, masat analizojnë në tërsinë e tyre, jo thjesht për të justifikuar që ja i mbyllëm shkollat dhe s'kemi çfarë bëjmë. Shkollat ka sens të mbyllë sepse treguan gjithë botën dhe sidomos tek ne që infeksioni në shkolla kontrollohet. Duhet të kenë kujdes më shumë prindrit dhe mësuesit, po dhe mësuesit u gjetë rruga më e kollajshme me zvendësimin e mënyrës tyre, gjetësina çoi në zhvillimin normal të aktivitetit mësimdhënës. Mendoj se me ardhjen e fundvitit, festat e fundvitit dhe fushimet e fundvitit dhe me kalimin online, në një farë masë do të kontrollohet si mund thuash prapje infeksionit, gjë e cila gjithmonë specifikohet si pika e parë, sepse në bazë të prapjes infeksionit janë dhe gjithë indikatorët e tjerë për sa i përket përqindjes së cmurve dhe përqindjes së cmurve rënd dhe përqindjes së personave që mbasin jetën. Muaj dhjetor gjithmonë simbolizon festat, pra ku kemi grumbullime të familjarëve, qytetarëve, dalin në kryeqytet apo tek sheshi, dhe doja të dija, do të merren masa shtesë për të evituar këto grumbullime, pasi edhe rregulli për mos lejuar më tepër se 10 persona në një grumbullim në Tiranë nuk duket se po funksionon. Kemi urbanet, po dhe shumë njerëz të cilët po mblidhen në prag të festave. Do të merren ndonjë masë më shtrënguese, ndoshta në kufizim fundjavë, ndoshta ndryshim orari të orës policore që e kemi në orën 22 aktualisht. Tani janë shumë faktorë, nuk është thjesht një faktor. Është thënë gjithmonë që ka qenë gjithmonë fuqi grumbullimi jo më shumë se 10 veta, ka qenë gjithmonë masat kufizuese si të orareve dhe të masave të tjera, por kanë qenë gjithmonë edhe e shpjeguar që shërbimet esenciale, përsa e përket ushqimeve, përsa e përket gjithë aktiviteteve që nuk mundi ndërpresësh, nuk mundi kontrollosh dot se ndryshe do të ndërpresë zinxhirin e ushqimeve, atë të asistencës, atë të transportit, sepse përderisa këto shërbime janë të hapura, ka nevojë edhe për një shërbim publik që t'i çojë në punë dhe t'i sjellë. Kështu që janë shumë masa, po janë të ndërthura aq ngushtë me njëra tjetrën, sa që të heqësh një masë, do të kontrollosh të gjithë shërbimet e lidhura me atë orar, apo me atë shërbim, apo me atë... Pra, si që kemi thënë, nuk do të bëjmë ndryshe asnjë gjë, si që po bënë gjithë bota për kontrollin e infeksionit do të bëjmë. Pozitive është fakti që vaksinat është kërkuar autorizimi i prodhimit. Për fatin e mirë, Shqipëria është futur në programin COVAX, që në momentin që do të ketë vaksina, do të ketë dhe Shqipëria pjesën e saj.
në të njëjtën kohë, nuk është se do të marrin vendet më të pasura, pastaj do të marrë Shqipëria. Për vetë faktin që përqindja e humbjeve të jetës në krahasim me infeksionin që është më i përhapur është, nuk ka ndryshuar, biles është ulur. Për faktin që kjo sëmundje disi më shumë e njohim, për faktin që kjo sëmundje nuk e ka arritur virulencën, për faktin që kjo sëmundje i ka më të ngadalta mutacionet, ndryshimet që pësojnë viruset, që na jep vantazhin e kontrollit edhe nëpërmjet medikamenteve që kemi në dispozicion. Na jep vantazhin që medikamentet tradicionale, duke filluar nga aspirina, duke filluar nga oksigjenimi, duke filluar nga antikoagulantët dhe antipiretikët, janë ato që po e kontrollojnë këtë sëmundje në të gjithë botën. Është pozitive që mos shpenzojmë kohë për medikamente me emër të madh, për antiviral që nuk ka dhënë asnjë efekt, për antibiotik që duhet përdoren vetëm në qoftë se ka një tregues të infeksionit, jo për të qenë brenda, dhe për fillimin e kortizonit, duhet këshillim mjekësor, sepse kortizoni aq sa mirë bën, aq dhe dëmton, sepse është një nga medikamentet që ul imunitetin. Pra çdo person duhet të di gjendjen e imunitetit para se të marrë një medikament. Dhe këtë duhet ta bëjë nëpërmjet mjekut të familjes, referimit të tij te specialisti ose dërgimit në spital nga ne. Nuk ka rrugë tjetër. Zotin Brataj, shumë faleminderit. Faleminderit. Po Ida, nëse ka diçka për të shtuar? Jo, jemi të qartë, falenderojmë edhe zotin Brataj për mundësinë, sepse sigurisht përse shkruhet detyrës, do duhet që të mbulohet pjesa me media për të informuar gjithë ata që po na ndjekin. Ju uroj punë të mbarë. Kemi qenë me zotin Brataj në intervistë realizuar nga kolegja Doris Sallaku. Sigurisht kemi qenë pra edhe me informacione të tjera të ditës së cilat janë në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com, ku ju mund ta vizitoni në kohë reale, mund ta ndiqni edhe në live stream. Janë në informacionet e minutës së fundit të cilat vinë nga vendi, rajoni dhe bota. Ndërkohë, teksa bashkë do të ndahemi këtu, ju kujtoj se do jenë kolegët të cilat do të vijojnë, qëndrojnë pra me lajmin e minutës së fundit për të sjellë tek ju, jo vetëm pra informacionet e minutës së fundit, por gjithashtu edhe intervistat e ditës. Bashkë mirupafshim.